U kthyem në studio me dashur. Edhe tash është koha kur na nuk kemi nevojë me fol, vetëm që bëri kemi çsoni i punë. Çe leguri gojen. Mirëmëngjes. Çysh jeni? Çysh kush kanë punë? Mirëmëngjes. Falënderit që jap. Po më thashë shumë mirë. Nuk kesh ardhur me kohën. Është me kohën e mëngjesit, është herë të marr në punë, po tash secili do të më punon diçka. Unë për shkakun e kam shumë gëzuar që më kanë mundësia me armë punon në Prishtinë. I lumtoj maksimum. Veç një porosi Loriku, po shpresoj që ka shkuar në punë dhe qëta se është ora 9:22. Cili Lorik? Lorika si do që punon te na, po nuk e di, po më duket që na kanë çart për orar të punës, po shpresoj që aty është. Okej, Lorik kujdes. Okej, kemi themeluesin e kompanisë Kullëmrishit edhe sot Fisi ka me nda shumë qka me neve. Fis, para se me njësi në dërvisen, dhe në të natë që kur s'ki me nga bo pjesë, po që së tonde me nga kesh, me nga ndojnë ai pjesë, ai ups. Ja, ja, jo, se tash të jetë, dhe më kujdesë dhe jo, dhe më kujdesë dhe jo, pa që apo falja vide. Që në atë kujdesë më jena, apo për nga i drëvani, dhe asane. Për nëzirën për kontekstë, në shumë dhe me kam, pa ka një herë. Ka pas pak njerë që kanë thona vede, ma keni bo për një nati. Okay. E të shumë që janë bo për një notë, dikën që t'ja se një asë, se ke taku kur asë heq. O, të ke fundi, ty pëse për me full para kamerës. Kujdes, kështë që kujdes. Nëse kini jetë me full ka bëmë, shko full me shpis, a ne sen, a me shuk. O, fesë që shjeve, për shakë, për me mirë, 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 që... Stenje të më shtu, shumë folje, shumë i të një mirë, me punë, zhegë, nxetë. Me kene nxetë, i kena po ata bazinat që i keni qitë kompani. Nxetë e pas një, se na kena dhe klim. Dhe na e kemi klim, po për shkak transmitimit nuk guxojna me lëshu. Unë nuk e nita kështu se për fladës, se është problema me din. Jo, në transmitim së më unë, që shetu i kalu më të ditë vedës. Po pushime s'ka nërë hala, na e kena përfundu së zonë në unë edhe ti, dytën, po dojna me vazhdu me tretën, jena të upënu me bo një koncept ri, me këqyrë shka përqesëm si vjetë në emision, se jena mënu me bo pak ma interesant, jena mënu edhe skin me pas, mu folë për ta. Vitin e parë na hanë me karriga plastikës, vitin e dy na hanë me kolica, si vjetë po dojna, si për kalzaj me qka, po. Qka, na e vendosë me bukë shtë intervjisë në komë se jeni pinë që ato kolica atë me. Që e bilem fotografinë. A, den? Ta më në në gjyra jute. Qka u konë shumë e habeshme për njështë, a, disa ra haqme është? Seriozisht? Po, edhe... A keni, ndo këtë kushtë gjonë, nuk keni diçka pushtë? Jo, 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 të është i bashkë. Jo, i këna bu një anë, duja staka janë. Mirë, po, shka unë interesant, ka qitë dikush një fatën i det, i kishë bu dhe në zyrët vetë. Dhe që a, i kishku i kishë bu super luks, se i kishku i a kishit, ka një stakë nalë, të këshpina, pushtë. Ka një atu vete. Asë mu së nga marrë, a di që i këna bu këtu? Në këna shku me marrë të sanë për mund, këna desh me qitë do bluka. Edhe kër e na ljodhë, jena unë që të kolica me pushu në bau market. Edhe ishon shumë e rahashme, e? Ta shumë edhe provojnë asë jetë me kolica. Jena të menu për si vjetë që ka me boj, kena diso ideja, për gati se kena vendosë me dy mundësive. Hajtë, cilat janë mesme? Cëngë, është njana? Sorry, okej. Cëngë, edhe njana është me... A e moni men? Jo, për se moni men, zasë se moni men, po... A i kini po, ka njerë, jenë dhe ku e mjelin ljopën, jenë dhe shkoma me trikom. Si si mojnë, në meni kina... Po unë së mund së nga rome një ljopën kora, bedin të ashtë si cëllë i për veti. Po dhe se jo anë e perizaj me të mërim me hotele i një kore. Ato me trikom, është një shumë interesant dhe në tradicionale tona, që jenë përdojnë në hort ljopës, mi dhe së qëtyn e dyja, po është edhe nëjë mundësit, e tashtë jam këtë sanat, s'po më një tregu. Po në është edhe në tokë, mujna mullë kejtë, me qitë nëjë shilte, nëjë sen. Konkresh, ta manë. Po problem, përse këtu të në të nga njerës, jam pak shumë të mdhaja, dhe shumë famë shumë, shtoj që mi thonë më ullë në tokë, më në dikujna mi arë edhe keqë. E po më nëmë edhe pak me përshtatë. A ke pëndojnë me të koncepte i emisionet. Ti kjo kje pak se mu përshtatë për mësafet. Që të ideti ke venu mu përshtatë apo jo? Mu përsht... Jo, këtë se më përshtatë me e që më të takë po... Së është be që jesë gjallë të mëna shumë atë 20 minuta, 30, s'kime bo më shumë mua bet. Te ju për rinë kom. A vëdhe, ma kje se që kje s'ko. Jo, ma vëdhe shumë. Ma vëdhe të ide, a më shta emisionit, po edhe dhe komplet faqës, i bënë i tash 5 vite që jeni aktiv në faqë, edhe është një për i faqëve ma që shalok edhe ma interesante. Në fillim e komentu më panase me arte, me aurorin që në fillim ka qenë shumë e pakuptushme pjesa e humonit edhe u dashë këtë nështë ta me letë zudi 3 herë për me kuptu që ka desh me në thonë. Qështë ka arë si ide me bënë i faqët t'il? Unë
vetë më konë të që këmë full gjithë, apë dhe i këmë dhonë ideat e mi a kështë, nuk u konë shumë veçërije mirë me pasi njëri, se këmë full ka njëra dhe vene, pa vend, ku më ka kushtu, shumë shpesh, si do mësë gjatë shkollës e fakultetit. Mirë për dikur, kërë e pashim të dhonë shumë rëndësi njëtë me bahigare, ta shajtë me provu me një faqe, si në qatë konë këna që na, u qeshin shpesh. Pa. Po që i bujna 5 vjetë, asë mësë nga marrë menja. Mirë për të shku, të ushtu motivi për punë, mas një nga ka viti tret, nga ka shkun menja me dalë në vetë, se për delë gjithë kosh. Që, ku ja ka njësë më vangë një tensione, me? Më shta është palar një të gëjta me limë na. Ja, dhe, vetëbesim shumë për eksperiencë heqë edhe me ditë heqë, as pak. Unë një tregova më herët, unë kërë kom dalë me rëngjiniusin për jertë porë, me bojë intervjisë, unë hira e parë që kom dalë nga mirë në herë. A i ke menu që dhe nëjherë kime qenë person që janë me njoftë? Kime pas qef me konë gjithë mas skenës. Me konë dikush nështë ta që e bërë regjinës e diçka, qef kom pas, se jo që e kom një kështës me shkun shkollës e diçka, më përndryshë më konë për menajment dhe ekonomi, fakultet, se kom pas lidhe me këtë punë. Ka dalë-dalë, të shku të e prëvu, që tash me besoj që nuk kemi mira, pa e të nëzdi me bëpytje. A të nësa ko emisionin që këmë harru me thonë mirë dita, ose mirë mrama, ose pjanisë, mësë në ajsen. Po, ka dalë-dalë, po mësoj ke njeri, për punë në konceptet, e faqës është letës, është me mimës, nuk është diçka që se ka po, që se kena po merë. Po për punë të emisionit, e kena vjedhë paka shumë, është Between the Ferns, e bërë Zach Galifianakis, nga po, është taj tipi që lunë të hangover, aj, me mjekët ma dhe është pak ma i plotë. Po të sokon, aje ka bu në anglisht, po sokon është tjerë me bo shqipë. Po që me ardhë, përshka që të na njerës, dhe që është jënë momentin që e një kritikë, se pyti shka pak ma, si të që përthu që ta që ka njësë më masë, në shumë rase që kemë me kone është serioze. Edhe njerës të tjeshtë nuk dojmë, në këptojsh, prej, na i këna pas një 75 musafirë dhe që tash, po besoj që një 300 hanë po një jo. Lison. Këtë pjesë me mësafirëve, kuptoj ma nësmi një, aqë më shumë që shteti, kur do me dojnë pak jash normalis, edhe mja u shfoj si dushta një anë tjetër, ose një qka ma simpatike, ose ma të mirë si që jena mësu me i pas zakonirë, gjithë mund ngurrojnë. E ke pas shumë fështirëte? Duhesh mi lutë, po më duke një anë, dy anë, tri. Unë kam shumë respekt për njerë që kanë emisione në Musafes dhe mësë për juve për shambut që kini për dit. Unë e që ta që unë kuptu sa shtirë është me pozë, dika me onë emision. Jo, që ta është. E nuk ka leta, aty vish me hime të shumë një komend. Po, jo, nuk është. Që oke Musafes, që oke... Ne, se ta është ti, dorën zemër, ka një herë. A vetë, edhe jo... Po duhet mi vizatua, Daniel. Po, po, nuk, vish me këqyrë me mushë emisione. Mirë po, në fillim një ardhët... A e të e koptuaj vjo, ca e që po më duke? Se shtu pol për një. Jo, se më duke pol për një. Një ardhët 15 epizodet e parë akon shumë lëmë. Mas një nga janë e si me koptu. Shka akon shumë e qëteshme që në sezonë e dytë në këna pasë në njerës që kam thonë, hej, oj, dy, nësë më tira në kisha ardhë. Si ju ka pasë ministra, ka qenë edhe ish presidentja, qaj o konë kulminacioni e emisionit tonë, o konë kërë konë ish presidentja e Jaga, që për mu konë, mas i ka dole epizodën e mnare, unë që vërë njerë për ki, zakur ishme më samim me qenë sëve pytje t'i ki pak ma specifike. O konë e me siklet, o konë përshkak që nuk më desht me konë pa respekt. Edhe përse tani e poshik shumë full që asmas. Mirë po, që ajo konë këllina, që ato e më gëzur shumë kërë ka ardhë presidentja, e këna posë Dafina Zeqirë, që një më konë i më gëzur shumë. Me atë lafën një 6 mujë Ferizaj Kërshkë, po. I tu knaqë. Po, po, ja, me ka në prezentoj që a bëshon një në fisi, ku në posë Dafina Zeqirë në emisja. Fisa e ki problem për shumë në trajtimin që që ja bojnë mësaferve, kështon, ose cilat ka qenë më të vështirat mas intervjisës me nëjë personaj të një hurë? Po i pytjet, kështu nuk është që ja fkaldzoj në. Ka pas një dyra se kur është nga tregu pytjet, për shka që jo da është... Po ta është i kujtë, nuk ka ndodh, herat e pora ka ndodh me lypë pytjet, mirë për disa këna bëtë qarë që nga smina me të edhon pytjet, nuk është që na dina dishka, që se din kërko që nga këna me ta përmen. Mirë për nëse me ta tregoj pytjera e pytja, paka shumë është që e furje që në këme kalëzë. Nëse është furje që ka kalëzë jone, gjithë mund. E me ta kalëzë u për pora, ty tani më opozitis të kishtë. Mirë për në disa rastë të ka pas për shemë dhe sajnë sekundë shkryune, kur mu vishë nuk mujtë me nëllë gojnë dhe e këmë shumë e jarë më atë e ti shumë të matë.
nuk mas emisioneve s'ka ndodhur ndonjëherë me pas probleme dikonat. E ka bëj hatri dikujt? Jo. Bash hatri kështu më thon se mos më të fol më jo, po ka pas raste kur se ka përnduaja personale shpeshen, basi që të kryen intervjisa ndryshme. Po mas një muje ka ndodhur, për shembull, u bo qaq shfure nashta, një pjesë që i kena thonë na, dikujt ja ka nisa një minutë mi shku njera, më t'i dalë për para, të nkun. Po, në përgjithësi, që si vetë po prejsi me pasë mësafirë të mirë, na po kena, deri tash na u ka dosh mësafirë të famshëm, përshka kena promovimit e emisionit, që tash po besej që kena më mënu pak me pasë njerët, tash nuk është që na shumë të mëdhaj, po, po dojna me pasë edhe mësafirë në shta. Që nuk jem pa tjetër ashtë shumë shumë të famë shumë mirë, po kanë mohabete shumë ta. E si vjetë e kena bu një listë mësafirëve që përduna me iftu këgjët mirë, e kanë me konë njerës. Këgjë interesant për bësirë. Okej, okay, a fisë mështi e rashë, dështa ka edhe shumë të rejnë, cilët, adete, ka qenë një kohë, ku ka qenë shumë me hapë faqe tila, faqeve për nëbajtje sharake, edhe për nëbajtje tila, po, po di me shfrizu të rejnë dështa këtë mundësine dhe teknologjine dhe këto hapin, vazhdimisht po kemi rjetë ndryshme socialit që po hapin, po ndryshta shumicave që kalorim aty ku sa muar këtu edhe ku gjithë tjetën. Osh, ka mundësit mina që mundësh me vëllu si personel. Pa tjetën një telefon nësë është iPhone 13 Pro Max, si jam, për shumë. Letë shtu të lusë në e për kate për e që në ashtë. Oshtë, kismet. Një media kompani është komplet në telefoni, nëse pak, për shembull, në Kosovë nuk kena veç... Ullëmfreqë është pak maj malë për shkak që në jena konsistent, nuk është që në jena matë mirët, edhe maj ka regjit, ose kena furet matë mira, për në jena për dit. A duesh me qenë për dit, aktiv? Po masi nuk jem maj mirë i dohet, a bedim, se dhe me kompenzu diqka. Ka një henë, për shumë ka dhe shumë ty nga publike dhe persona që postojnë, mërë se shumë, dhe ka një din me qeni rritus, a u shtim me gjejtë qatë mesin, asë më sve i shku njëra, asë më sve të e kena, tështë i kena kryu edhe, për shkak që i nga bu kompani, edhe ka një arsirë që përnojnë. Presin. Po, edhe presin edhe, jena me rruga me sene, a bedim. Duhet. Me qenë po i kena dhe sponsora, me cilë kena marrë eshje, me cilë dhe me majtë fjallën tonë. Për ndryshe, për shemëll ka dhe shumë, janë ata dosja është një grupë, është Breaking Bad News Kosova, që janë ashtë pak ma rollë me postime, mirë, për janë shumë të mirë, a bedin atë njëherë, po... Njëherë me zveta? Po, me kej, edhe janë super djemë. A di që unë besoj që një dopi njerëz e ma sinqerë në Kosovë punoj në përshëtu grupe. Se ti shihet që nuk ka nëjë farë interesi, a nëjë sen, edhe kritika ma e mirë që i bëhet politikës, artit, showbizit, kreve, bëhen që ato grupe. Se knena, qërë të tashë, sa da që mundën me konë njeri i sinqerë të diqka, për hotër, do të një njëzë me zbut fjallët, a bëdim me folët në ashtë të ka njerë edhe qka si qep, mirë për është pjesë e biznesit, pa qarë dhe me bo. Duhet të apo, fes, po du me të pyta dhe e diqka rrët mësafirve, tu e pas parasysh që ke pas mësafirve të ndryshëm, pëse nuk i ke thirë labin, mas i ferizojt, zyrët në gatë, që të... Po si vjetë planifikojnë, dhe labin, po dhe i tash pëse, listë e reprinsjes. Zyrët në gatë nuk i kena, se labi e ko zyrën saldorës, në? Po mi dhe, i ferizojt, të vaj. Kira pos ferizojt, e kena pos mural fesin, për shumë, kena pos komplet ekipën, 15 veta, e kena pos muzikën. Me cilin unë jam konë edhe në klasë, i nga konë shokët më halës, i nga konë vogët. E parë që intervjista e mirë. Edhe intervjista o konë shumë e mirë. Si vjetë kishëm pas qef me thira dhe labin. A keni thirë dhe i tash, apo... Jo, nuk e kena provu. Po duhet me provu. Nuk kolla me ditë pëse. Pse se kena provu, a? Pole. Po marak me thirë Prishtinës, ta. A vedhe... Kënë qëmë, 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 kënë nuk u kumë bash sërju që po ankoni për musafer dhe i qëto s'pju vine. O pali, po, së tash më ka bunë, së tash ka mire për pora, për si automatik. Okej, fes t'jo bëne i personajëve që shumë e shohem faqën e kullën freshet, që du sa që ja i like, që në ti dush me në pagu për këta lojka që ti bëj. Pse? A ti e ke vo lojka? Po. Êshtë edhe e famë shmja, Gjorgjina Rodriguez. Se ju keni kapë qikës. Se ju keni kapë qikës që më dhe të aurora. O qatë idejen me pishinat vulla, e kam bua ta, kam shku i kam blej pishinat, i kam pru. E ti me ide të ju në po dajë pushet manë. Jo, në kom shku, ja kom bëhë të dëtë një më ndrinin. A vetë si që s'ka me të kërkush serias. Kjo është, nuk e kena bashk pa tjetën me këta, po këta janë asit qifë që ti pek shqiptorë, që shpo do kësin shëngjen me kam.
A vede në rëmëturin, edhe 4 ore ishë gjysure. Po më duke tjarë prej fatove që bezin mas shumë. A më që, a përshë që kërë i këna shu, një me një leki si vetë erdhën pak shëngjën gatë me zonë ditën e dilet të nditën najtëm matura gjysure 4 ore. A kemi po që janë dhe tipa që janë përshë informacionet pa nevojshme, jena të u knoqë. E laja që e kënë një relax mas rrimi Londrë, të që e kënë një farë fotografi, që e kënë totalisht e pa nevojshme. Kena dhe djenë, ja, po nej, sa e është edhe për një televizioni tjetër që kena bo, po s'ka lidi muna me këqyrë. Me këta mënojme me portretizu pak, që menojnë dë njerës të na, që na e shumë, që nuk është bashkë-bashkë, na shtanë në regullë, po nuk është të keqë, që të cemë për marrë një problem që këna pas natë, që ka të që i bojnë hajgarë, të një shumë njerës thujnë që s'bënë mja boqë ashtëm. Këta po thujnë që s'bënë mja boqë ashtëm. Nuk është të vërtetë, e s'cili e të njëtën e vetë që shdush. Mirë, për ta shumë me pas një para gjykim, atë tjerë njerës të ka një para gjykim për neve. Na, e dhëmë për shumë së njerë, e s'ponë në Po, për dy sahat. Që në komendin ose të kirrat, që i brej shak feslat. Edhe njo, edhe një koment i mirë o konë qëtu, që thët, a vetim, bile nuk më ka bo gozja, s'kom pos nafta diqka. Për ndryshë, njëm kështu, dë, profesionalisht njëm shumë njëre që i njëki statistikat edhe data, faqet. Në mëramje, zakonisht nësë zdalë, jem të e për cilë faqen, të këqyri me numra, edhe nuk po besoj që ka komend që nuk është shënë, ku në prashtë edhe në Facebook, edhe në Instagram, edhe në TikTok. Po njënja edhe për replikat që shpeshen ja u bëni komentuzve. Edhe replikat ja u bëni, ka njërë, se një njërë të abojt, zbën kjo. Po ka dalë dhe se rinja asta. Ja u këtejnë, replika nuk bëni a shpesh. Veç aty ku e shumë në dështë amat nevojshme. Asi ku e shumë që bëni a sigur na me fitu. Që e regjip që atë menta, pute, si në pajire të verizojit. Po në foqe të una me qip vetin keqa. Fes me gjithë për mbajtje ti, ndërshëta se këto foto që i hecem shto, i shohem pëthuj se gjithë, po ndërshëta me gjithë për shkrimin e duhur, që e pas që rënë që të fotografi, njërë që shani oke, a shumë sfiduse? Du se nështë ta jo qaqë, po për me gjeqa me shru që aty në nalë që i kështë me kuptu, se ta është të na i kena bo në ketër rjetët sociali, po i kena përmi 250.000 njerës. 250.000 profilë, më falë, se ta i mund me ka njerës të njejtë në rjetët sociali ndryshme. Mirë për dhe të me gjeqë një diqka që të pak të në mosën e... E gjem vetën dikush me kanin dikush. Po, për shka që na nuk mujna. Në kom një probleme dhe njerës, thoi në ka njerë, Së më nëshme bëvish për vejtë dhe për shukët e to, e tëre me plitë me kuptu këtë Kosova. Edhe mund është, nuk pëthëm që pa tjetër anë mund kjeshtën me qëto. Mi pëta shumë e këmë punë edhe e krysi shërbën daj njerëzën, nuk është të të qefi jam, a bënë edhe. Edhe në që alim tregu, që adën tregu. Për shambull, para shumë vite, në fillim, kërë e keni se me lu, jeni kopë shumë për gazetarë, për neve, Po, ama atëherë në qëtë qëtë komplet, tash s'po qëtë një mo, pa vasë e shë... Tash përna i bë një report, se në kërë që në nërë nga, po përna i më shëllë një faqën. Tash gazetarët po kanë qef jo me i qitë, në atëherë s'këra faqën. Edhe ju veç gazetarët. E keni përshamë në një gazetarë që ka emë në Arsim Ljoni, që është edhe gazetarë, edhe kërë redaktur, edhe profesor, edhe sëtë si shkët Ljoqka? Ma e madhja e drenit, si si bile. Se di atë, nuk shagut. Ta konfirma jo. Dashta me pyt edhe... Që kjo është Longo, që është kojshë me vrap të e bjekë, që kjo është Longo, edhe që të kap ke sikletje me bombo të akumet të rrugës, që ka i tu? Laf, të shpija kom një... Shpija se kom një, se veqas nonën, kështu dhe veti shumë keq, po e kom një dikon, që më abet. E kom. Po për ndrysha mundë me cilësun falme që po mas dhe jaroj, a ka shumë rënsi dhe ndështa edhe targeti, është një moshet saktume që e kuptën, se ndështa për shumë të moshet 16-15 dhe nuk është që e kuptoj këtë fotografijën. Jo, jo, se për shkak që stash 50 e fundën zbesej që ka shumë o musafirën e kuptën e konë. A vetëm, për shkak të këqyrën shpitam, shumë pak njerëzmi. Edhe nuk kine nevoj më me shku me bli langë, se bjerë në safiri. Ta është i kosh pa zonë, më të qumë i bli një tre limona, nuk e lana, vetëm një herë, në dy ofta, ashtu, po. Se unë, për shkak një maj voli i shpisa, allo, edhe unë një maj fëmija që do të me dhe pëson, një kom 27 djerës, ta është, po, që shkën në shqitore, merë një keksa me i sen. Të na, janë një 82% audiencës, janë 18 dhe 30 djeqë. Nuk kena pos kur zgjerim na për
mosha tjera, në Facebook, nuk e di që është me Facebookin dhe me burin me satar shqiptar, ki ku 14-15 jetë. Jo në aktiva. A i bluin, kif. Në gjdo vede, le një komend, do të një bënë shirë, mja po t'i komend që hatona. Për ndryshe, e kena trit, unë jam shumë krenar për audiencën që e kena. Nuk më besu asnat që nga me më rikat shumë njerës, për ndryshe, mujnë e kalun, a kam vizitur 1 milion njerës në Instagram. 1 milion? Se ju falzaj, se ta një përgadit një faturë, se nuk ta majtëm këtu këtë, këto në kohën faqen. Jo, më përgadit. Në kam vizitur 1 milion njerës, edhe në kohën shumë interesante, pëse së në i bojnë follow pak ma shumë, a vëdhe që më rritë edhe na, se sa ma shumë në i bojnë follow, na mujna me rritë pazonin, po nuk është ashtë problem. Se kur da kitë shtu publik, veç kalojnë. Po, dhe për një vatë, së mujnë me bojnë, sa na, po mujnë me mojtë vetit firmë shio. Na atë shtalë që i kemë kësullë, e këta. E këta tjeshtë. Kërë të të pytë, për shambull, a ka faqë që kur ju thonjë me largu diçka, për shambull, ose ju kërcënë? Pumëre, edhe të jo këto këtu në firmë që nga kanë shtimi e këta. Jo, që ma herët, u këmë pak ma problematike. Po dhe se në, i keni qitë në faqë? Nëse kërë që s'kina bu, një sene, këna mërë është që njerës, ja ka njësë me po hajgonën pak ma ndryshe. Ma herët, u po si në nëshme. Nësë dikush ka bu hajgonën me ty, ta më bërë, aqë, po bu në hajgonën me ty, dhe të ka marë për budot. Kënë faqë së shqaja, bese nëse, për shumë nësa me Ronaldo në që falu, edhe me grune ti, atë zuj. Nuk kanë ata dy pëse mu ofendu që aty në atjesht për përdurën fotografin. A e i ko 300 milion followers, a 400 milion nësaj. Nja njës me mejtë hotre ati me fosë të temë, shumë gabim. Po mirë dhe po kjo audient. E ta është i krejtë e kuptojnë se ku është. Ku është mesajë që aty. Nuk ka të baj kur gjë me fotografin që është. Për shumë na kena shumë fure, është një vede Ramiz Ladrovësi që kishë. Aty në kuvend komunal. Po asë njëherë nuk këtë bëj me Ramiz Ladrovësin diçkaj. E qëta është dy jetë e fundi, nuk beset që i ka ndodhë në i kosh me thonë a pe hek qëta, a për ditë se po më vjemora njësën. Edhe diska tjetër, kur të nëllit kamera në shesh, ty si a ki me bërgjë me a thonë menimin ati. Vishë më në shmi thonë ju, se edhe po heci, për ta shti ma kina dhe qef pak. Po dhe me dojtë edhe dina se qa kina full. Maslina, në momentin që delja jo, është për unë publike e krejtë. Edhe krejtë më nga e përdurë. Po. Dhe që përnejtë më report. Po është pjesë që ndështë ta shumit sa nuk e kuptojnë edhe mandej si kur ja luajnë fajnë mediumit ose gazetarit edhe kërkojnë me heksë, mandej ju ka shkartu në një problem, nuk është e para mendojnë që ka mundet mendojnë dhe që bëta që publike. Zakonisht jenë familjarë, për shemë nëse dikush është më shtyme. Kemi komplekse si popullë edhe është akoma shumirën me njëni tjetërën edhe në ndikojnë komendet. Po edhe me dorën zemë nuk është e letan e kitë mahala kërë janisin me ta përmenë që ato. Se buhet, dikur buhet për imen të lusëm. Mirë, po është mirë, për shemë me mu s'ka njënë sen paku. A përdi dojën kënë, për ona dojën kënë të letë, apo mu nuk ka ndodhë në herë me mardin ati, mirë dojnë me thonë që, për shemë si ka 2 mujë që neve, na i kena hup një 5-6 mjë veta për i faqës. Kështu, për një orë. Se? Po e kena bo një farë postimi, më s'ta diskutojnë edhe një herë. Jo, bashkë për diskutojnë. Halo, halo, kom trauma. Halo, kom trauma, beja, se i pune. A i shëshë tu i këpëllovejsa, da? Tu i njëkë. Komenu që shumë a shumë, kom vëpo, po unë nalja dhe pështu. Po për ndryshe, apete s'kipe nevoj më prejkë, se sa dhe ma dhe me konë ka për të sen, edhe këtu të nga zjek një po, po që atë që ndodhë për një 48 orë. Se ka gazetarë në shesh që dalin vojnë pytje, të një vjenë. Po, ama na po ja vojnë brumin të tani shko një qetë në vërfaqë. Për mërë gachme. Që ta që na të mënu fort këta njerë që nuk jem tyra publike mës me jasë. E rujt? Mirujt nashta edhe jo bashkë mirë po. Kur e shetë që nuk e të thonë bashkë me njimin e vetë. Se të nga është në njësë, si ta dhe jesë kamera, i thëtë jam i sinqertë. Edhe në televizion, se vrejnë kitë njerës një shumë të mirë. A bëndin të ashtë dhe të tipë i mirë të koke, a dhe të shumë një i mirë, a të shumë i sinqertë, a të jemi sinqertë. A ka shgëni ftyrat publike në donjonin për ty, në nuk po e përmendim kush nëse po që e ke me ndu krejtë ndrësh edhe momentin që e ke njohë parase me udhis kamina që the. E ke posë që pëndrën? Në ashta si vjetë, këme posët eksperiencë, mirë po dy vitet e kalune jo... Pëjtë në bostë ta më që i keme ndua? Po, dy vitet e kalune jo që... Ose që shkomi të rajtu? Me shumicën e njërës, unë jem taku për i rëtë porë. Në emisja. Edhe tash nuk po, nuk këm posë në e farë preqëmërije, se nuk këm nejtë kur, ose... Shkojnë e pina një kafe njërë, ose ojnë adi shka para emisionin, që më njoftu pa familiarizum nuk më karo më shgëny. Po nëse nga bje me thjeti kom përzyti, përshamu valion syrin nga pas dyherë, po dyherë këna kalu
Super, sa ai... Mu shkimene, dikurën e veç me lëshu kam jena, dhe me thonë, mi mrama, dhe me thonë, hajde ti falë, që ta shti edhe kur të kryu të me thonë natën e mje. Palonim dreq me jetë. Poj, në mua vetë, si, unë i këmë thonë ati natë, s'ki me vëjme shumë kanal televiziv, ti e vetë kanal televiziv. Dhe në kështu edhe për sporta, për politikë, dhe për Eko t'ja pazonin, që për të kënë gjithë shka. Se i kena te kalu pak ta minutat e rezervu. Jo, më përrinja vëlloj t'ju betit. Përrinja dhe në fët, dhe dhe në dhitë. So i kena vëlloj. Dhe me i kryna bashkë, ti në so kryot? Vëjt, vëjt, O, rritë qëto. A da një rritë atë ma qëtim. Që, kë pa tri kom, kë ka mu... Ja, nuk ja, është kështë. Ku është gjatë bësë? është, po, qështë, po, që kjo është? Pak a shumë që kjo është, po, kjo është edhe e oltë. A ki me tri kom, tre kënë qatë rumë vakë? Po, du të mi përësi një marusë, ku me dhe. A me mujtë me gjithë një, për shumë, Allah, dini, që aty të ta unë një dy gojë për qënë, që të drunit, aty në të përderë, da. Dhe se i kena në tentena, tentena t'i kom vjetë në shpi, pa t'i jeni në anës ta, edhe i kom marrë i kom qitë për migaj. Po me e i tentena në eshet që ato janë kitë pikta se janë kon të pat ligjonën. Do motëm. Jo, Prishtin, ta është po, fojt pak se janë kon... Që që të dojnë? Crate, crate, tomato crates. Janë kon, edhe janë kon të përdërta, kom të jetë studi në ka kushtu ashtë 7-8 ore. Se edhe ka të kolisat në kanë dhe më falj. Ka rrë të jam dhe t'i kene reklam? Pjerë dhe t'i kena reklamën e Dagës, të t'i përshëndesim shumë. A të sot njëra është dhe pjerë, që t'u përka politikë. Ane, ane, t'ka të Leonard Gërçuku, më ndej, t'a bjem faturën të dera. Po, nuk ka vëjmë më thirë, Leonard Gërçuku për ndryshe 5.5 po pina kohë. Po, a i t'ka thirë në shpërvizë, Jo, të pëndër, mami. Va, lojnë, si divisht në storje, po, shumë, po, ljo me i këta që pikanë sanat në shkëndeti. Pa, shef, për qëta, shef. Po, dhe, shef, shef. E, dina na shef, atë po qëtë. Shef, të keme i talon për e qaj. Ja, dhe, ju po bëj ka vërë dëmisione, he. Mështë të qëtë Ferizojt, e në i fshatit. Une jam i fshatit Zaskok të Ferizojt. Zaskok? Po, Zaskok, për ndryshë ta shëkojam një Liliria, Qërkinje kom bjemrin, njëna komplet familja, e ndalëm prej një fshatit Malishevës, më zga bofsha parë 2-300 vete, a përdo një kalëzuka një? A tu të familja, qështu kërshkoj shumë dhe mbledhene, kërë i vëzhgën të për nëjë ide të ndë. Nuk është që më bjerë një me full shumë, si nëjëna kështu edhe familja, familja Bobi, po Bobi ka vlazën, një familje shumë e madhe, dhe përman kërë mbledhëm, nëjëna krejtë qështu që këna, pa ka pa marat me full, problemet më të orani, pa, po në jam edhe ma i rive. Majlin. Kështu që ose ose jam te dera ose jam. Ai ndon familjen ta kam bëti më sfal se ti je Majlin. Po, po ose jam te dera ose jam te parku. Jam te parku kirrën ai kujna ose më shumë i bëj cigaren. Ja to i pa ju të mbat. S'është që kam ndaj fal status si brenda familjes. Kat. Okej, pes. Se jo, ma, se jo, po rina, dhe i fond veqë e kishim lip një material. Kur dhe i fond, jo, më se kom punë që farë. Jo, bre, të petaj. So, të në so. Dhe i vete, 10 minuta. Ja, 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 hajtë se rina. Të shumë zonë. Rina, rina, sa i gare, bëj. Okej, i kishim, me qënë se imi të full për qytetarë, për mendimet qytetarëve, edhe tani më nëshë me nëzirë diçka o mas kësaj. Me për e që atë shqirë. Po, a ka do në shash në kosha? Po dhe, në shash të drenasit të konë, edhe i ka shti disa qytetarë drenasit. Te Ramizioni. Edhe në shtime këshesh, para mene. Ok, ma kem falë, se më përjep komentës. Edhe... Edhe në pjanë. Bile i regullum. Nuk e zvitra, është i pjanë. A edhe Malishiva. Për një me. Bëja që ata në Malishiva, për më përqeshin, sa për dalë që në krejtë. A edhe që ata ishin qyteti vetën që më rejteshin e pos shesh. A i keni po vedhe stash, një po veç tash verës, po knjashin, kejt. Bile, bile me shkunin atë, kështu veç për shef. Ja, unë kanë drejt shpak mënyrë e vetë jetu, vetë dhe dojnë. Po, sori, ka Malishiva jonë, kështu, head to headin të shku të dhe qyteti ma këtë atraktiv. Kime nëzirë diqka, mandej, mas këngëtarve të famshëm cilët i kemi taku në sheshen e drenasit.